nga eksperjenca ime me fëmijët autik, kam vënë re që kanë probleme kryesisht perceptimit që ka lidhje me lidhjen me trupin, sa të lidhur janë ata me trupin, sa e lidhur është mendja, psika me trupin. Dhe aty qëndron gjithmonë problemi, pavarësisht se prindrit, mësuesit tentojnë gjithmonë që t'ju mësojnë atyre, t'ju mësojnë të flasin, t'ju mësojnë shkruajnë. Por ata s'din akoma të lëvizin duart, të lëvizin gishtat, nuk din të perceptojnë prekjen, dhimbjen, që këtu fillon problemi. Dhe shpesh herë dhunohen nga që janë fëmijë që s'din sillen, invalid, shoqëria i dhunon, prindrit i dhunojnë. Dhe ajo dhuna atyre ju bëhet si një mënyrë normale reagimi me trupin e tyre. Pra ata reagojnë në mënyrë të dhunshme, ndaj trupit tyre, ndaj trupit tjetrit. Askush nuk ju mëson prekjen. Sa e rëndësishme është prekja, që në fakt është një ndër katër faktorët vital tek një foshnjë. Që një foshnjë të mbijetojë, nuk duhet vetëm temperatura, qarkullimi i gjakut, frymarrja, duhet dhe prekja.